Ditë në sot me një koment i bardhit në një video intervista Arta Kabashit ka marrë vëmendjen e publikut. Zhbanoja Big Brother VIP 3 ka treguar se nuk ka më raporte me bardhit dhe shkak për këtë se pasaj është bërë Sara. Ndërsa bardhi ka komentuar: "Ekziston një boks i brarë se jë mbytur duke dalë dhe duke folur keq në për intervista. Për këtë arsye nuk të flasim. S'kam për çfarë të thej faleminderit ku në televizor jetë tjetë e live jetë tjetër. Se ke mujtë në nga kursyut nëse nga kisha pas shok dhe diçka mos haroni që këtë showbiz ecet me punë dhe përkushtim, nuk ecet duke i shartë të tjeret në për intervista. Dhe rikur më, kështu e mbyllë komentet e ti bardhi. Pjesë e këtij sheri është bërë dhe motra e Artës, fundtarja Ana Kabashi, e cila përmes një shkrimi në rrjetin social në Instagram i është kthyer ashpër bardhit. Në këtë shkrim ajo i drejtohet Sarës me asaj zonjës, ndërsa thotë më vjen keq u bardhosh që ke rënë në këtë nivel. Ndërsa në fund ajo shprehet se bardhi duhet të jetë falendërues, ish menaxheri i tij jetë një hagar, sepse sipas saj, falti bardhi ka qenë në krye të estradës dhe tashmë që nuk është më me jetëmirin, ai nuk është më në krye të estradës. Për informacionet e minutës së fundit, bëni subscribe kanalin Zota VIP.